Presidenti Gjorge Ivanov ka deklaruar sot se vlerësimet e ndërmjetësit me tjunimit së për bisedimet për emrin janë përshkrimi më i mirë i situatës këndodhët kjë proces. I pjetur lidhër me parashikime se zgjidhja emrit mund të arijet shpejt, presidenti ka refuguzuar të komentoj, por ka nëmvizuar vetëse në qëndrimet e ti ka qenë për e realist. Që kur jam në këtë funksion nuk kam qenë as njerë pesimist, por as optimist, kam qenë gjithë një realistë dhe nëse jemi realist e kemi dëgjuar deklaratën e Zotit Nimic, i cili është më mirë informuar në këtë proces. Ndaj unë nuk kam qëfar të shtoj dhe të heq nga deklaratët e Zotit Nimic, ka deklaruar Ivanov.